Traditat e tovare është duke ndryshuar në aspektin pozitiv. Tani tetovarët kanë mundësi që si dhuratë të dërgojnë edhe një pikturë për ditëlindjet të dashurit tënd, t'i dhurosh edhe një portret apo diçka që do të kujtoj për gjithë jetën. Edhe kjo është falë disa piktorëve tetovarë që kanë hapur një biznes pak si të pazakon për tetovarët. Një galeri private e cila është hapur për çdo ditë, një vend ku mund të porositësh një peisazh që e ndërron, apo një pikturë që është origjinale, e pikturuar nga dora e një artisti të vërtet. Art Dekori është një shoqatë e disa artistëve të pavarur, edhe pse ata kanë punuar projekte gjigante, ata tash kanë edhe lokacionin e tyre, me çrast u japin mundësi të gjithë atyre që duan të mësojnë për artin, atyre që duan të shohin si çka ofron arti, apo thonë shkurt për të mësuar se edhe tetova ka artistë si e gjithë bota. Enver Selimi dhe Jakup Ahmeti, dy piktorë tetovar, për çdo ditë mund t'i gjesh në galerinë e tyre private, ku kanë ofruar edhe shumë artistëve të rinj që të përfitojnë edhe të mira materiale edhe promovim si artist. Kjo është një galeri e cila ka shumë risi. Ne duam të ndryshojmë traditën dhe të sjellim diçka të re. Kemi filluar para 3 muajsh me këtë galeri, por jemi të kënaqur me vizitorët, me interesimin që është, por shpresojmë edhe më shumë për të ndryshuar me këtë traditë. Art Dekor ka grumbulluar një numër të madh të artistëve tatovar dhe ky është edhe synimi ynë. Ne jemi duke punuar në projekte të mëdha dhe për ata që duan të kenë një pikturë origjinale, jo një kopje e sjellë nga Kina, jo një gjë që e ke varur në mur dhe nuk e din se kush e ka punuar. Apo çfarë kuptimi ka? Ne duam që të bëjmë ndryshim të kuptuarit rreth artit dhe besoj se do t'ja arrim, thot Ahmeti. Art Dekor momentarisht është një shoqatë artistësh dhe një galeri artësh. Art Dekor ka arrit që të grumbulloj rreth vetes diku te 30 artistë dhe ka një gamë të gjerë pikturash. Do të thonë, thuaj se secili prej atyre artistëve ka 2-3 vepra këtu. Art Dekor është një rjedhoj, është pasardhës i Art Dekor grupës, e cila gati 20 vite, dhe më thamë prej 2002-shit, i vjen dikun dhe 15 vjetë gjajti, që meret me punime artistike që kërkojnë një ekip matë madhe të punës. Ma është fundi kur qytetarët e tetovës duhet kërkojnë vlerën e artit, jo vetëm një pikturë të varët murë, e cila nuk e di asë kusha piktori, ka arë ndoshta prej Kine, e printume dikunde, apo e punume në mënyrë serike, ku ta di unë se qarë. Kjo është edhe ideja, dihet se qëfar është arti, qëfar janë vlerët artistike, dhe të ketë njeri ku mund t'i shofë ato, dhe ku mund t'i prekë, edhe fundja dhe t'i blej, dhe qëfar është kiqi, qëfar është ajo që s'ka kur një vlerë vetëm që ndronë edhe e varët mure dhe ndoshtë edhe njerët t'i lodhe dhe sytë. Për Enver Selimin, Art Dekori është një vend ku mund të shijosh artin edhe nëse nuk e mundësi që ta blesh. Ja vlen të vizitohet një galeri e tillë private, një vend ku mund të marrësh bazat themelore rreth pikturës, apo ku mund edhe të gjesh materiale për pikturë. Po, realisht me thonë, dhe me thonë, vizita është shtu, interesimi është shumë i madhë, në qëse, në thonë, qytetarët nuk blejnë do një vepër, ama spaku e lavdrojnë, apo e lavdrojnë si ide, në thonë, hapja kësaj galerie. Tani, prapë se prapë nuk është keq, në duke marë parasysh, në thonë, gjendja ekonomike si është pagat mujore, këtu të na, nuk mendoj se është keq, në thonë, ajo kriza ekonomike reflektohet edhe në artë, apo janë të gjitha sferat e jetës. Por si do qoftë mirë është, njerëzit do e kuptojnë, është një vend frekuentus, do të ke një pik referimi ku të orientohen se tu ka vepra ose ku mund të blesh apo mund të porositisht të larmive të ndryshme. Ata synojnë të mbjellin një tradit, ata duan të ndryshojnë, të largojnë pikturat e pa kuptimta në përmuret e shtëpive dhe të vendosin diçka origjinale, diçka që ka i përket tetovës, tetovareve dhe diçka që ka mund të mburen se ka në shtëpi. Ata duan që të ndryshojnë traditën e dhuratave, të peshqesheve, të pa kuptimta në të shumtën e rasteve dhe ofrojnë një dhurat që do të emocionon dikë me një çmim real dhe të kapshëm për xhepin e tetovarëve.